Anima zotit kofta. Oh, Tabib. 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 Oh, Tabib. Tchou. Tchou, mein Freund, verborgen. Tchou. Ja, dann fahren wir hin. Tchou. Ja, einfach mal, dass wir uns drehen. Oh, die haben gefallen mit Kosovo. Tchou, tchou, se pass, obo. Ha? Pass, tchou. Ich war mich schon da, kass, ha? Tchou, mal, schuhen, pull, muss um für dich, tchou. Ich muss verborgen. Valla și-și faci ce-a gauză în țaba. Ce-i în țaba drăiți? Ciu! Ciu! Ei, zo, te te cofri în fol! Ciu! Ia mă, ce mă știi pe tău? Ce? Ii să-ți chefe pe mine, mă! Dă-i te! Ei, și-și faci ce-a gauză în bădo. Ce fără ondra și-i, ce fără ondra și-i bădo la... Tu të flenjë gjëmë, fëtë ndjeti, që? O, ndjeti i shakon. Ku? Që në gjëna? Në Vili Pyoj. Ku? Në Vili Pyoj. Që, ma pas? Ku, ku në në tre shtuja. Se? A? Ujtë e fel, a? O, më kesh pasi ujë në gujë. Lëpe minë në kërkon heq. A, pesa. Ish pas hinër uja, jo ish ku më ka hinër kom. Një peshka qenë largë e posha. Arke e bishtin, tak, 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 tak. E, tu do në trap, pak më pizkej, valla. O, vesh ku t'kom bërë ty për para. Qo, se pesh ka kërë dërë. Qo, për para më dërë, që dhe këtu. Qo, më cabi. Ja, vjes që kam qo. A e to anë pun? A e to anë me punu? Ha, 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 ha. Në gjyëza e qona, ka të ardole edhe vi e pi një kofë e hojnë një kifli, këfirë me i qëllë sy, të një një një. E të faqë atë gazë. Unë herë së mojë të gjyë. E të një... Ja, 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 se kam një, atë më le më sëmë të i se hatëri mje. Ja. E, po dole. Qëre, nga. Unë e shkollë, hale. Të këtëna një mojë të gjyës, po nëjtë një breke në bjerë. Rëdu pa u s'pitë në mëjë vete në dë. Si nuk ma dëmë. Shka ti, shka ha? A që diullë në në vive? A që e shoj t'i kanë e vjenë të merë, pro? Ani, ha? Ja nuk vi, ola, ne nuk vi se herë ato. Herë ato. A ne e ka vë qëmë bulionë. Ka pulë. Ta këshu t'i thirë në shpesha të bëjë në mira. Haj, dreshë e honë. Po hajde më pa Tabib dreshë honga që tra sa hat të prit kina. Çe pa çe? U kunon. Hajde hajde. Hajde marr burmos. Gaj komë pa Tabib, gaj, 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 hajde. Hajde të bësh ç'u. A? Hajde të bësh puna pret. Jo marr nuk u puna se pret, po mos mos na vano shumë, hec. Ku ku do të dishim ç'u? A? Më dishim ç'u. Hec, dilë nëna. Fa mirë, fa. Valla be ju tantini. Se? Ç'u më ka çart me shkum pun. Pse? Hajde, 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 këtë dalaj në sardini urzupi të ardhë, skora në tëk, e ka kohë në zigore, ka për shukë, ta një që ka hitë. Basa, bibën e ka bëtë tra sahat, mund të kështë ashtë të drejshë e hëngërt. O? Hek e tash këtë ka bëtë, hajde, hëp, dila njëna, dila njëna, po tash të ashtë, hëp në kjadë, hëtë. Ka, ka! Ka! Pse? Që tua? Pse? Në pizhua? Pse, shako një? Në 405. Dizel mërë tak të një zemë, shkëtë full, që turë bështë, ha? Kërri punë zë basa bibën, hec më zë bëha i gore. Peugeot
Gërë e dyrë t'i grillë durë. A do t'mi grati ashka? A? Apo do t'mi grati? Ja, ja, hësë hypin tonë. Se ku do m'hyp? Ja. Ja, po t'am zëtë. Po punin e të shku, po t'a bibë 10 sahate, mos t'a vanë ma tepër. Pun, palën, pun du me shku si zotni. Me bimbi. Marak e ka shqiptari si t'vjen në Zvicër, sanën e parë, ko marak mi hi kredit me bje BMW dreshje. Po t'pilqen? Po gjujt ashtë se t'ashtë kjarë në Zvicër, t'ashtë zvinë ma këto, t'ashtë kjene me shku në punë, hadë. Ja. Hadë se në kjarë fullë. Këta e ku marë pikë kësërës. Për shka? I kom thonë e minus ma e kërës, pës ma pas ka e kërës mirë, pës ka gollë. Tu ma qeta ba, t'a imi, ha? Mos ju falë se këto e zhërman zdi një gjë. Au, puu, bune me. Ti në firëm teme kime punu? Puu, puu, ani, ani, po, ngo. E shesh në ka tesha të më punu? Tu e shina, vlasni. Pse? Punë të urë. Aaa, mos e pasha, shet dritë zotit, më më thonë nuk jena vlasën të kthejë. Ua, vlasnina. Të rëk të kthejë për mas. Vlasni. Të rëk të kthejë për mas. Ja, koli e më në të rëk më më bërë. E, po të kanë zoj. Vlasni jena, ani? Amon, pun jena, punë të urë shef. Vlasni në shpi, këtë pim qaj. Unë i diran, qëre, mës mi pas do sanët, s'kisham rrish të ku jam. Blavin e divlo, punën punë. Ja, pokin, tek terna qëti. Hati shkëpi ma bëmven, për ndryshë zvi. Ja, ju... Apo do me hypë bëmven mi veshit ka tesha për në punë, a? Ha! Jo, pa piko që t'ka mirë bicikla qëti. Nuk e din kë, së të di gjion kë, se ku që kënë t'hinë të rraset në plejt. A, ki ka kompjuterat? Po, kanë? Kompjuterat. Beshë mërë, janë e për du t'mi dhezë pak ma herët. Hadë. Këto struja është asit. Hadë hypë me vese, fishem e pato me bohaj gore, se hec. Aaaa, e që është të po? Dila njëna. Ha! O qilë. Po, mre, shështë është. Shtrup, shtrup. Pse? Ike kja, ja. Ditë në portë. Mo prej se zdin migra. Po du me njësën e vetë me shku në punë. Haj dresh. E ka atë navigacion kënë. E ka navigacion. Që ka zonë kakë me shku. Haj dresh. Ha! Por zote më këtë zhaliti une. Haj. Oj, një ma zote. Mos në godë ba cabiba la hile. Që ne i ki me shku në shmojt. A, ki patentin, a ki marë patentin e Kosovës? Po. A ki marë patentin e Kosovës? Po, po ma që e komën. E kom përkëthy. E, jo me përkëthy s'ta pranojnë këto. Ka, ka pëtloj ka.